إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله wa safiyuhum min khalqi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ja ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun Me amina Allahut te gjithë mëshirshmit mëshiruesit Allahun Zotin e vetëm të vërtet e falëndrojmë, vetëm për ti ndihmë, falje më shirë kërkojmë. Allahut i lutëm i të nërua për skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasoj e veteve dhe veprave tona, cili do që i madhi Zotë u zonë në Islam dhe aqelë sytë e zemës për të partë vërtetën Islam dhe për të pranuar atë, nuk ka kushta humbë dhe devijoj, dhe cili do që i këthen shpinën dhe e refuzon dhe humbë dhe devijon nga e vërteta Islam dhe nuk e pranon, nuk mund të auzoj të kjo e vërtet as kusht tjetër përveç Allahu Gjell Gjellaru pasi zemrat janë të Zotë i dhaj është a i cili e menagjon, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot të vërtet dhe zot që meriton të quhet zot e të adhurohet si zot përveç Allahut një i vetëm, pa shok, pa ortak, pa rival, pa bir, pa bi, pa të njashëm, i pa imaginushëm nga mendet njërzore. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ishte robi i Zotit, njëri, ishte i dërguar i Zotit, a i ishte vula e profetësis në tokë, në basti më nuk ka profet dhe pejgamber, o khatë më në bijin, vula e pejgamberis e profetësis në tokë. Misionit cilit për mblidhët në vargun kur anor, o ma ërselnake illa rahmeten lila alemin, të solëm në këtë botë për të qenë mëshirim, i mëshirës e Zotit, për të gjithë kryesat e ti. Mjërsit, bekimet, mëshira, zot, bita, e të madhit zotë, qoftë në bitë të, në bi familjen e ti të pastër, në bi shokët e ti besnik, si dhe në bitë gjithë ata besimtarë, dhe ato besimtare që në diekin dhe e pasojnë rrugën e ti dhe i në ditën e kiametit. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, këto ditë në zeta dhe këto kotë në zeta që në kujtojnë faktikisht me në zecin, më të madhe që do të përjetoj njëri në botën tjetër që është zjarë i gjenemit. Kull naru gjenem e shëtë du harën laukanu ja alemun. Thua ju, zjarë i gjenemit është më djegës, më i vështirë, më i papërbalushëm, si kur ta dinin ata këtë gjë, pra si kur njërës da kuptonin këtë gjë. Sepse jetë e kësaj bote, sa do që të zjasi me të mina dhe me të kësijat e saj, me të ëmblat dhe me të irta dhe thartat e saj, me mirësit dhe fatkejtësit, ajo nuk ka stabilitet, është e pashëndrueshme, por është një kohësisht edhe e përkoshme. Kështu që do tishtë i humbur në loj, a i cili sakrifikon për jetësin për atë që është e përkoshme, atë që është stabil dhe e përheshme për atë që nuk ka shëndrueshmëri, kul in në lë khasirin në khasiru anfusahum në fusahum e hëllihim jo me lë kjame dhe li ke hua lë khusranu në mubin thuaj të regoju njërzë se i humbur i vërtet është, të, të ditën, është -a, femen fazë, femen fazë, a i cili humb vetën e ti familjen e ti ditën e kiametit kjo është humbja më e madhe fa men faze fa men zuhzi ha anin nari u odhë khilë lë gjennët e fekat faz u amel hajatu dunja illa me ta u lë gurur që shpëton nga i gjenemit dhe fiton gjenetin, ka fituar fitimin më të madhë, e gjdo gjë tjetër është humbje, dhe si kjo është e vetë një fitore e vërtet. Për këta është ju i madhë i Zotë, Allahun Gjelle Gjelalu në Kur'an, në orienton për faktin se duhet të jemi të ndjeshëm ndaj ti, mbi kjurjes ti, deri në momentin e fundit kur të largohemi nga jeta e kësaj bote. Sfida jonë nuk mbaron me pranimin e islamit, si da jonë mbaron me daljen e shpirtit nga trupi. Kur del shpirtit nga trupi dhe ti e musliman, in në ledhina kalu rabbu në Allahu thumë mës të të ta nezzelu alejhimu lë melaiketu, alla të khafu, alla të hzenu, alla të shiru bil gjenne, alla të kuntum tu adun, Ne jemi aulijë juaj në jetën e kësaj bote dhe në jetën e ardhme, dhe ju kemi atë që dëshironin shpirtra juaja dhe ju kemi atë që kërkoni, një vend i shëndetshëm nga i Falur i Mëshirshëm. Ata të cilët thanë në këtë botë sa ishin gjallë, Zoti ynë është Allahu, feja jonë është Islami, i dërguari ynë është Muhamedi (paqja qoftë mbi dhe i gjetën Besnik dhe nuk lëvizën, dhe qëndruan paluhatur dhe momentin që i vjen vdekja, në ato momente hapen perdet, dhe ato shojnë me lajket të gjenetit që zbresin me gzim, duke i përgëzuar, për këta është ju po të asho është ju në ato momente, nuk ka më lidhe me jetë me kësaj bote, i ka sytë e ti të fiksuar atë diku, ose është duke parë me lajket e gjenetë që janë të i dhënë lajmi në gzuar, ose është duke parë me lajket par e gjenetë që janë të i dhënë lajmi në të mërshëm. Për këta është ju në ato momente, sa do që ti thrasësh, sa do që të bërtasësh, sa do që bë të bëjë zhurëm në ato momente, sytë e ti janë ngulitra diku, po jash perdeve të kësaj bote. E për besimtarin, Allah u gjele gjelalu u tregon, se i vind me lajket në ato momente dhe i thonë, qëfar? E bëshiru bil gjenë, të përgëzojmë se ty të takon gjeneti. Gjeneti. Ne kemi qenë me ty sa ke qenë gjallë, edhe tani në këto momente që është një botë krejt e re për ty, dhe krejt e huaj për ty, ne do të jemi me ty derin ditë në kiametit, dhe mas ditës kiametit vendit është gjeneti, aty do të kesh shfar të doj shpirti dhe zemra shfar të dëshirosh. Të gjitha ëndra dhe dëshirat plotsohen, Sa që vjen një moment në gjenet që i madhë i zotë ju thotë, a keni diçka për të kërku, thotim s'kemi. A keni ndë një dëshirë për të realizuar, nuk ka më mbarojnë gjithë kërkesat dhe dëshirat. E që gjeneti mos kthehet në monotoni i madhë i zotë, Allahu Gjell e Gjellaluhu u andryshon në gjëra dhe asë njëherë nuk shiojnë një të njëtë një. në gjë. Më në mënyrë që mos të kthehet gjeneti në monotoni, monotoni. Allahu Akbar. E Allahu Gj Na ka në ka sjell në kësaj bote, në këtë islam, në këtë mirësi dhe në këtë begati, në mënyrë që ne të rrim aty ku duhet, aty ku kërkon Zoti për ne deri në momentin e fundit, për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zakonisht në hutbet e xumas e përmendte pikrisht këtë kuranor, ja ju alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, friksoju në Allahut ashtu si që meriton aji, dhe se vdekja mos ju gjej, kjo është sfida, kjo është aji që ne duhet punojnë për të, kjo është aji që ne duhet lutemi për të, kjo është aji që ne duhet i përgjërojnë me Allahut, e mos ju gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman, për një gjotë duhet me qenë i sigurt, nëse ti e ke tregu vetën të gjatë gjithë jetës, nuk të tradhton Allahun momentin e fundit jetës. Nëse ti e i sinqert me Allahun gjatë gjithë jetës, nuk të lëshon Allahun në momentin më të rëndësishën dhe në momentin më të vështirë dhe në momentin më delikat kur ti ke nevoj për Allahun. Sepse pre emrave të Allahut është el-wali, pre emrave të Allahut është el-wadud, i dashuri, i afërmi, miku, e kur Allahut të i të donë dhe ti i ke bërë gjitha se bepet, për të fitu dashnin e Allahut, Allahu nuk të lëshon, Allahu nuk të radhëton, Allahu nuk të lenë momentet e fundit jetës, kur ti ke nevojë për Allahun, pra ndaj, me në asha ala shejin, mata alejhi, o me në mata ala shejin, buajtha alejhi, kush jeton si pas një forme, në atë formë do të vdesi, kush jeton si pas një metode, në atë metode do të vdesi, kush bon një jetë si pas një modeli caktuar, që ofti islami këj model, në atë model do të vdesi, e kush vdes në një model, form, metode, vepër, pun, në atë pun do të rinjallë dhe do të dali për para, Allahu gjellë gjellalu hu, Allahu me inna nëseluke humbek, wa hubba man yuhibbuk wal 'amal alladhi yusiluna ila hubbik Kjo ishte lutja që i i madhi Zot Allahu xhallal xhelalu pejgamberit alayhis salatu sallam që të lutej me të vazhdimisht dhe o Allah o Allahu Zot kërkoj prej teje dashurin tënde kërkoj prej teje o Zot më duan ato që ti i do dhe të dua ata që ti i do o Allahu Zot bëj të dashur tek un punët veprat fjalët sjelljet që ti i do edhe un me këtë dua lutje profetike të mësuar nga i Madhi Zot për pejgamberin Alayhi Sallam e mbyll hutben e kësaj xumae të par. Allahumma inna neseluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa al-amala alladhi yusiluna ila hubbik. Allahumma inna neseluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa al-amala alladhi yusiluna ila hubbik. Allahumma inna neseluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa al-amala alladhi yusiluna ila hubbik i madhi Zotë Allah unë gjele në këtë fe, në ka dhënë mirësi dhe mrekulit pa fundme që ne të kalojmë jetën mirë dhe që ne të jemi të qëndrueshëm dhe të paluhatur dhe në momentin e fundit jetës e nga këto gjërat bukra që i madhi Zotë dhe mrekulit që i madhi Zotë në ka dhënë në këtë fe, është namazi dhe abdesi nuk do të flas tu as për ajetet e abdesit, as për hadithet e abdesit, por do të flas për një ngjarje që ka ndodhur në kohën e pejgamberit Ali sallallahu të cilën transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, an am nga, am, nga, am, nga am, Amr ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thot në kohën e jahilietit përpara islamit, unë e urreja fen dhe besimin që kishin njerëzit, megjithatë nuk po gjej as një dritë dhe as një sinjal derisa mora vesh se në Mekë kishte ardhur një burr i cili kundëstonte këto besime pagane që në të cilat beson njërës dhe këtë kulturë e cila kishte sheku e cila ishte ngulitur nga dishtë në arabik e mora rrugën nga fisijin për shkuar për krishtë të këtë person të këtë njëri të këtë Muhammedi a.s. mirë po me vështishtit ma dhe dhejë sa arritat e kaj dhe kura arritat e kaj i thash ma ente, te qërjeti, qëfar jeti kale në nëbi i Allah kale në Rasulullah tha unë jam pejgamer i Zotu unë jam profeti i Zotit kale u ama arsela ke bihi, tha po po qartë ka dërgu, me qfartë ka dërgu, tha më ka dërguar, tha pejga me sa srem, e me arham, u a kesri il authan, u en ju mbed tha Allah më ka dërgu me tre gjona, që ti rrujt lidhjet e gjaku dhe mështik puskur, që ti thy, thy i dhujt dhe putat, pra me kuptimin ta thy këtë lloj nga zemrat e njerëzve dhe ta zhduk këtë lloj besimi nga sipërfaqja e tokës dhe të njësohet Allahu një i vetëm pa shok, të besohet dhe të adhurohet Allahu një i vetëm pa shok. Kult i thash thot, "O men i tebiuk, sa njerëz të ndjekin ty, ka la hurrun wa ab, sa një i lirë dhe një skllav, as një më shumë." Thash, "Atëherë un po të ndjek ty, po e themi kështu shpejt shqip." Dhe i thash, "Atëherë un po të ndjek ty, tha jo tani, ktheu popullin tënd" në fisin tëndë dhe kur të marë është verë se unë kam emigruar dhe kam triumfuar, e jam të ka. Thot, i ka e lash pejga merin a lejë sëratu e selam, dhe i risa arritat të këpopullim dhe gjithmon merja lajmë me se qëfar ka ndodhur. Dhe i risa një herë afer fisit ton kaloj një karvan nga populli i Medines. E pyëta, qa ka bërë njëri që ka ardhur të kju? than njërzit po futën në fe, dita ditës turma-turma, po e mbysi njërzit duku u futën në fe. Thash, e po mirë, kjo është ajë momenti për cilim ka thënë pegamerin a selam. E mora rrugën dhe shkova në Medine, u futa me qëtësi dhe me butësi dhe iri sa mpa pegamerin a selam. I thash, e ta rifuni, am njef, tha ente sahibu meke, ti tha je i qim ka ardhë meke atë herë, Allahu Akbar, thash po una i jam. I thash, o pejgameri Zotit, mëso prej gjonave që ty të kam su Zotit se unë jam i pa ditur. Pastaj pejgamberi sa osrem i mësoi atij kohën e namazit. Tha falë sabahun kur të ke dal drita agimit, agjimit deri në kohën e lindjes diellit, pastaj mosu u fal më se dielli lind mes brinjve të shejtanit, pra mes dy qoshave të kokëve të shejtanit, të kokës së shejtanit, dhe ai është momenti kur i dhujtarët i binat tin sejdë dhe, dhe neve nuk na lejohet, derisa të ngrihet dielli, dhe sa të ngrihet djeli në qiel, pas taj falu dhe në kohën kur mos të ketë hi e sendi, pas taj falu namazin e drekës, pas taj vazhdo falu ketë drejt falësh dhe sa të kaloi hija malsin e sendit dhe të kaloi drejtimi nga jugun lindje, pra kur kalon hija e sendit, sendin, pra koha i i e këndisi i thejme nësot, pas taj tha, mos u falë dhe në kohën a akshamit, dhe kur ti e dielli duke përënduar, mos u fal sepse është koha kur i dhujtarët i bin atin sërë dhe pastaj fal akşamin derisa të zhduket shiriti i shiriti i kuqi i horizontit shiriti që lën dielli pranë horizont pastaj tha kur të kalojë dhe të zhduket fare fal namazin e fundit pastaj je i lirë për të fal deri në mëngjes dhe kështu vepro gjatë gjithë kohës i thash o pejgamberi Zotit Am trego pak për abdesin se kishin gjuhë njerëz që folshin për abdesin dhe pejgamberi sa osrem, foli për abdesin dhe i tha kur të shkojsh me marr abdes për mend e emrin e Zotit, fute ujin në gojë dhe në hund, se kur të bin pikat e fundit uit, me të ujit me me to do të bin dhe gjunaçi që ke bërë, pastaj laj fytyrën dhe kur të pika e fundit e ujit do të bindë gjinat që ke bërë me të, pastaj luaj laj duar dhe pastaj dhe, dhe me pikat e ujit fundit do të bindë gjinat e durve, pastaj fërko kokën dhe veshtet dhe do të bindë gjinat që ke bërë me veshtet dhe me kokën, pastaj tha laj këmbët e tuja dhe do të bindë gjinat që ke bërë me këmbët e tuja me pikën e ujit fundit që do të dalin nga këmbët e tuja. Pastaj, pastaj tha fal namaz, dyre katë, zemrën ta kesh të përqendruar te Allahu. I përkushtuar ndaj Allahut, mendjen vetëm tek Zoti. E nëse jep selam, jep selam si dita që të ka lindur nëna jote nga gjunaret e tua. Pra nëse njëri ju e merë abdesin regullisht, i përkushtohet abdesit ashtu si shduhet, dhe i falë dy e katë namaz apo shdolloj namazi, Kjo është një shans për gjithë se cilin për nesh që ne a jepi madhë i zot dhe ne e fali madhë i zot që ne të dalim nga gjuna e tona se si dita që ne kanë lindur në në kjo është mirësia të madhë i zot kjo është dashuria të madhë i zot kjo është begatia të madhë i zot e si mos ta duam, e si mos të kemi dashuri si mos të kemi mal si mos të kemi djegjen shpirt për Allah unë gjelë gjelalu hu i cili vetëm se mirësi, i cili vetëm se begati, i cili vetëm se plotësim, duash, lutjesh dhe dëshirash, për e ashtë të rastet kër ato janë në dëmin tonë, Allahu në gjelë gjelaru është aji për cilin dhe me cilin ne kur nuk mund të lahemi i dot, jo me adhurimet që bëjmë dhe përkushtimin që kemi, po si kur nga dita e lindjes, dhe e në ditë në kiametit i rishim sejtë. Elhamdulillah. Alladhi hedana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falëndrim me Allah, Allahu te cili na udhzoi, është mirësi e ti, begati ti dhe dashuria e ti për ne që i madhi Zot na udhzoi, o Allah o Zot, na e dhe dhe ne ndoshta as ta kemi kërkuar, na mbaj o Allah në këtë fe se këtë po ta kërkojm ditë e natë. O Allah o Zot, na bëj të qëndrueshëm sa të jemi gjallë, derisa ta dorëzojmë shpirtin, o Allah duke thënë la ilaha illa allah muhammedun rasulullah çoft fjala jon e fundit e daljes nga kjo botë dhe e çeljes së procedurave të ahiretit la ilaha illa allah amin